Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Punojësit e administratës në Maqedoninë e Veriut pritet të marrin ndihmën shtesë të fundvitit deri më 31 dhjetor 2024 me një vlerë prej rreth 11 mijë denar. Qeveria informoi se siguroi 1 miliard denar shtesë për pagesën K15 për në punësit e administratë. Me këtë vendim mbi 84 mijë punëtorë në administratën shtetërore do të marrin 11 mijë denar nga paketa K15. Ajo pritet të mbulojë edhe mësimdhënësit e punësuar në shkolla, thuhet në njoftimin e qeverisë së Republikës Maqedonisë së Veriut. Zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i mjedisit jetësor dhe planifikimit hapësinor në Republikën e Maqedonisë së Veriut nga Shtetet e Bashkuara konfirmon vullnetin për të përballur me korrupsionin. Ka partnerë në qeveri që nuk mbartin hipoteka nga e kaluara, por janë të gatshëm të përballen me korrupsionin, të angazhojnë për zhvillim ekonomik dhe përmirësimin e standardit të jetesës. Krahasaj ai premton se fokusi është edhe decentralizimi. Mendoj se gjitha kjo do të jap dinamikën e re dhe do ta rikthej shpresën tek të rinjtë që të mos e shohin si alternativë të vetme largimin nga vendi, deklaroi Izet me gjitin një intervistë për Zërin e Amerikës. Gjykata Kushtetuese e Republikës Maqedonisë së Veriut promovon faqen e re të internetit në të cilën postohen të gjitha përmbajtjet informative që lidhen me funksionimin e gjykatës. Tani qytetarët kanë një pasqyrë të gjitha vendimeve të gjykatës nga viti 1991 dhe deri më sot përmes mjetit të kërkimit. Kjo faqe e re u mundson qytetarëve të drejtohen drejt për drejt kryetarit të gjykatës kushtetuese dhe të shkarkojnë formularet për paraqitjen e nismave apo kërkesave për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njeriut. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Sindikatat në Kosovë kërkojnë rishikim të skemës pensioneve. Kryetari i saj Rahmani Esharaj informon mbi fillimin e procedurave për mbledhjen e nënshkrimeve. Fjala është do t'i drejtohem Parlamentit të Kosovës që të ndryshojë pjesën e ligjit për skemat pensionale, nga se me ndryshimet e bëra kohëve të fundit janë mohuar të drejtat e fituara të punëtorëve të arsimit dhe jo vetëm. Sipas tij, kjo nisim ka për qëllim që punëtorëve të arsimit vitet 90 u llogaritet si vite kontribuese, ndërsa është i bindur në mbledhjen e mbi 10.000 nënshkrimeve. Kjo nismë ka të bëjë që t'i kthehet e drejta e që kishtë dhënë vetë parlamenti punëtorëve të arsimit vitet 90, që vitet 90 jenë vite kontributëzënëse për t'ju ndihmuar që t'marin pensionin e plot. E nga ona tjetër, si shtese kësaj është edhe kërkesa që nga viti 99 deri, kur filloj se vepruari trusti pensional, pra janë 3 vite e gjysë, të konsiderohen si vite kontributëzënëse, gjë që do t'i ndihmonin e jo vetëm punëtorëve të arsimit, po dhe funcionuar vetë në sektorin publik që ti arrin këtë 15 vite, deklaroi Rahmani Esharaj. Ministri i Financave Shqipërisë kërkoi rishikim të skemës pensioneve në Komisionin e Ekonomisë gjatë paraqitjes së aktit normativ mbi rishikimin e buxhetit. Petrit Malaj theksoi nevojën për rishikimin e kësaj skeme në kushtet kur kemi një ndryshim të strukturës demografike të vendit, ndryshe nga ajo e vitit 2015. Skema e pensioneve të rishikohet, sepse kemi një skemë e cila nuk është e qëndrueshme, hendeku është i tillë i cili do duhet të subvencionohet çdo vit nga buxheti i shtetit, do duhet të gjejmë një skemë e cila jo vetëm garanton qëndrueshmërinë e vet, por edhe siguron që të ketë më shumë të ardhura për pensionet. Buxheti i shtetit u rishikua për herë të dytë në fund të muajit gusht, duke rritur pritshmëritë për të ardhurat e shpenzimet me 27 miliard lekë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.